Ish burgu famkeq i Spaçit në mirëditë, tashmë do të jetë lehtësisht i aksesueshëm për vizitorët dhe turistët e huaj. Në të gjitha godinat janë vendosur tabela shpjeguese dhe orientuese në shqip dhe anglisht, të cilat të krijojnë një njohje të asaj me të cilën do të përballesh. Ky investim mjaft i rëndësishëm është mundësuar fal kontributit të shoqatës Muzeumi i Burgut të Spaçit. Drejtuesi i kësaj shoqate LAJME është shprehur se nuk do të ndalen përpjekjet e tyre që ky vend të kthehet në muze të kujtesës kombëtare. Së fundit kemi vendosur disa tabela orientuese, të cilat do t'ju shërbejnë vizitorëve në këtë Kamburg për të njohur me historinë, për të njohur me ngjarjet, për të njohur me detajet që kanë lidhje me këtë burg. Ne në vazhdimsi do të punojmë për ta kthyer në një muzeum. Ky burg është një pasuri kombëtare, ai duhet të ruhet. Në tabelat tona e para tabel pra që ju bën thirrje gjithë vizitorëve që të kenë kujdes, mos të dëmtojë më tepër. Dëmtimet kanë qenë të mëlla, janë dëmtimet janë bë skandaloze, megjithatë me duhet ta pranoj se ky është përsëri i aksesueshëm. Kjo që këtu është një dëshmi le tani pagojse, por në të ardhmen këto muaj do të fillojnë të flasin. Ne kemi programe që do të gjithmonë bashkëpunim me ndërkombëtarët dhe do të fillojmë të bëjmë ndërhyrje të specializuara, të cilat do të synojnë vetëm një gjë, të jetë një burg i përmasave ndërkombëtare, ku jo vetëm shqiptarët, por edhe të huaj të ta vizitojnë dhe të mësojnë diçka të re për të kaluarën tonë. Vendosja e tabelave sinjalizuese pritet të japë një impakt pozitiv tek vizitorët dhe turistët, të cilët do të frekuentojnë këtë muze. Ish burgu i Spaçit vijon të shkatrohet, ndërsa ende nuk është ndërmarr asnjë hap konkret nga qeveria shqiptare për kthimin e tij në muze.